E pa parë në një herë, pra organizimi ka mm -hmm. qëna që mirë sa... Uh, qëfar kështë përgatitur për atë ditë, për tja përreqitur për fajsusve uh, normalisht të uh, parlamentit? Po, ne kemi përgatitur që të dregumë gjenje se si ashtë që ka kalu Kosova dhe që ka po përjetona la sëtë. Mm -hmm. Edhe kemi pasur njëzit e cilët kanë folur, kanë folur për problemet që ka Kosova, dialogun që ka me Serbi, dhe ata shumica ishin të habitur se kishin dëgjuar diçka tjetër. Arsyeja që kanë dëgjuar diçka tjetër ishte se e, shteti serb ka bënë një lobim jashtëzakonisht të madh, mm -hmm. kurse Kosova, sidomos këtu, lobimi i në shumë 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 i shum dobët. Nuk e unë para 8 muajve kam mbrur rrugën Ismail Qemalit, mm -hmm. bëra pavarësinë e Shqipërisë edhe ambasada nuk na ka përkra dhe nuk ka kenë me marë pjesë. Kurse sa heran, na ka habitur, veç kure kemi parë atje në në Albani, ambasadorin e Kosovës, e kurse i Shqipëris nuk ka marrë pjesë, shkëtë që nuk kemi përkraje nga, nga ambasada, si da e juja dhe Kosovës.